Nipat dhe mbesat e familjes Viqa, të cilat po përkullen në respekt para varrit të Bacit, ndoshta nuk arritën që atë të atakojnë personalisht. Mirë po për t'i nderuar ata, familjen dhe veprën e Shaban Viqës, sot në Greme u tubuan shumë liridashës nga të gjitha trojet shqiptare. Ata kishin ardhur për ta përkujtuar luftëtarin e tri luftrave të fundit të shqiptarve, në 10 vjetorin e vdekjes së tij. Jam njohur me heroizmin me luftin që ka bërë ai në tre luftra, dhe të jetë një njeri që me atë mosh, dikun 21 vjeçare që është ndarë nga jeta, dhe të jetë pjesë e tre luftrave, është diçka si tip legjende kjo, po me ne shqiptarët nduket se ndodhkan edhe këto lloj fenomenesh. Kjo është një mrekulli, kjo është një bukuri, kjo është një veçanti, kjo është një gjë që u përket vetëm legjendarëve dhe mund themi që janë tip legjendash këto. Çdo fjalë nuk e ka fuqinë për të thënë dhe për të përmbledhur me fjalë atë realitet që ishte Shabani. Unë gëzojmë që si shembull për ne ka njerëz të tillë. Këto si kanë mungu kur Kosovës, Shabani ishte tipik i qefit, i odës, i muhabetit, i vendosmëris, njeri me parimet të shumë të drejta, modest në gjithë kohën. Ajo që njerësit i banë të mdhej është modestia. Me humbjen e Bacit, nuk ka humbë Ferizaj, nuk ka humbë vetëm Kosova, ka humbë gjithë Shqiptaria, sepse Baci me veprimtarinë e vet, me luftën e vet, ka qenë vetë Shqiptaria. Ndërsa familjarë të Shaban Viqës thanë se janë krenarë që e patën një familjar të tillë, i cili në asnjë moment nuk e kursiu vetën në luftë për çështjen kombëtare të shqiptarëve në Ballkan. Po që sot për neve është një ditë e veçantë, Baci ju li banë 10 vite që i kanë bilë qëtë për gjithmonë. Sa herë që vim edhe përkujtojmë Bacin, për neve në të ishë është kemi edhe imbje, mirë po kemi edhe kënari, edhe imi kënorë që i kemë pas Bacin. Për Bacin me fol, neve nuk në takon shumë me fol, Bacin ka qenë, mas pori ka qenë një vdoj mirë, një prendi mirë, një shoki mirë, ka po shukë miqë, që i ka ndosht, i ka do shumë, ka punu shumë. Bacin punën që ka bo pak nështje, njerëz nuk e kanë ditë se çka ka punuar Boci, po realiteti është që Boci ka dhënë një kontribut të madh që neve nuk na takon. Fol për Bocin, po flasin të tjerë. Kështu që na krenuam me punën e tij. Me rastin e 10 vjetorit të vdekjes së Shaban Viqës, sot në program është Akademia Solemne që mbahet në sallën e kuqe në Prishtinë dhe shfaqja e filmit dokumentar Betimi për Bashkim, kushtuar këtij adhetari nga gremja e Ferizajt.